çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë. Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë.
Unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem qisnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë,
Unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem gjithnjë e më mirë. Çdo ditë, në çdo mënyrë, unë bëhem gjithnjë e më mirë.